Pas ndarjes nga jeta, të mitropolitit të Beratit, Vlorës dhe Kaninës, Imzot Ignat, më 20 korik në moshën 90 vjeçare dhe që prehet në oborin e kishës, është kryer fronëzimi i mitropolitit të ri. Ceremonia e fronëzimit të mitropolitit të ri, Imzot Asti, është kryer në katedralen Shën Dimitri nga kryepeshkop Imzot Anastas Janullatus. Në ceremoninë organizuar të enjten për këtë rast, kanë qenë të pranishëm përfaqësues të komuniteteve fetare, klerikët e lartë të kishës ortodokse, përfaqësues të pushtetit vendor, deputet dhe besimtar të shumt ortodoks, bashkëpunëtor, ish drejtuesit më të lartë vendor të bashkive më të rëndësishme në vend, e të tjerë. Banda frymore e qytetit muze hapi ceremoninë kësaj dite të shenjtë për të gjithë besimtarët e Beratit, por jo vetëm. Mesha e shenjtë e fronëzimit të mitropolitit të ri të Beratit u kremtua nga kryepeshkopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, Anastasi. Imzot Asti u zgjodh mitropoliti i ri i Beratit, Vlorës dhe Kaninës në mbledhjen e sinodit të hirshëm në kishën autoqefale të Shqipërisë në ndrejtimin e kryepeshkop Janullatus. Asti mori votat unanime, më 14 në dorë, duke qënë tashmë në krye në një nga mitropolit më të rëndësishme në vend, në Beratin e traditave, historisë, kulturës dhe harmonisë fetare, por jo vetëm. Hirësia e ti, Asti, ka shërbyer më herët si episkop i Bylisit. A i lindi në Durrës në vitin 1974, kreu studime teologjike në seminarin teologjik në Durrës në vitet 93-97, në fakultetin teologjik në Universitetin e Selanikut në vitet 98-2003 dhe studimet pas universitare master 2010-2012. Imzot Asti ka shërbyer si episkop ndihmës i kryepeshkopit, gjithashtu si protosigjen i kryepeskopit të Tiranës. Krahas veprës liturgjike, ai ka shërbyer dhe në disa sektor të tjerë të kishës, në administratën e kryepeskopatës të Tiranës, pedagog i jashtëm i Akademisë Teologjike në Shëmblash të Durrësit. Besimtarët ortodoks kanë mirëpritur fronëzimin e tij në Berat. Gjatë ceremonisë është përkujtuar me nderim dhe lutje Imzot Ignati, që shërbeu si mitropolit nga viti 1998 dhe derisa ndëroi jetë.